Përshëndetje, unë quhem Lindita Shehu dhe do doja të ndaje me ju sot përvojën dhe eksperiencën time si një mjekë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në terapinë intensive, që kam trajtuar me qindra pacientë me COVID-19, por gjithashtu edhe si një nën dhe si një grua për vështirësitë dhe për pasojat që ky virus kalon mbi mua dhe mbi familjen time. Dëshira dhe aspirimi për të bërë studente në fakultetin e mjekësisë filloi kur unë isha nxënëse në gjimnazin e Pukës. Isha rrethuar nga një familje që më inkurajonte vazhdimisht dhe së fundi unë nisa rrugtimin drejt mjekësisë. Jo vetëm me shpresën për të ndihmuar, por gjithashtu edhe për qenë pjesë e inovacionit shkencor dhe mjekësor. Konkurenca ishte shumë e fortë për të fituar të drejtën e studimit në fakultetin e mjekësisë dhe unë isha thjesht një nxënëse në një qytet të vogël dhe veriut. Të vetmet armë që kisha ishin dija dhe përkushtimi. Telefonata ishte shumë pritur erdhi një ditë në mëngjes herët nga tezja dhe bashkëshorti im që jetonin në Tiranë, të cilët kishin pritur gjithë natën derisa listat e fituesve të publikoheshin. 60 vite kaluan shumë shpejt në fakultetin e mjekësisë, me shumë dije të fituara, me shumë miqësi të reja. Dhe më pas, midis vështirësive si një mjek i re për gjetur punë, rreth 10 vite më parë unë dhe bashkëshorti im morëm rrugën e gjatë drejt Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Me shpresën për t'ja dalë, për të qenë suksesshëm në një vend tërësisht të panjohur për ne. Pas shumë sakrificash, lodhjesh, studimi, sot jam mjeke e terapisë intensive dhe drejtoreshe e terapisë intensive në spitalin Mary Washington në Fredericksburg në Virginia. Një ditë normale në terapinë intensive nuk është e lehtë. Çdo ditë përballemi me pacientë shumë të sëmurë që janë në kufi me vdekjen. Duhet të marrim vendime të shpejta që të ndryshojmë drejtimin e sëmundjes. Dhe këto vendime që ne marrim bazohen jo vetëm në njohurit tona, në fiziologjinë e sëmundjes që ne kemi mësuar gjatë gjithë viteve, por gjithashtu edhe në studime shkencore që publikohen vazhdimisht dhe që na mbajnë neve të informuar në kohë reale. Më pas, u përballëm me COVID-19, një virus i ri. Nuk dinim asnjë gjë mbi të, mbi karakteristikat, mbi pasojat, mbi trupin e njeriut. Është ora 11 e natës. Unë jam në punë dhe marr një telefonat nga urgjenca për një paciente shumë të sëmurë. Ajo ka COVID-19. Duhet vi në terapinë intensive për monitorim. Mund të ketë nevojë për ventilator, mund të mos ketë nevojë, por gjithsesi duhet monitoruar. Sa po arri në departamentin tonë, ne me shpejtësi vendosim maskat, unë, infermierët, terapistët respirator dhe futemi në dhomë. Ajo duket shumë e lodhur nga ditët e tëra me temperaturë të lartë, e lodhur nga ditët e tëra me formarje të vështirë, por jo vetëm kaq, duket shumë e friksuar. Duket nga shpreha fytyrës, por dhe nga pyetjet që po na bën neve. E vendosim në oksigjen, në maksimum. Por përsëri ajo po merr frymë shumë shpejt. E di që do të ketë nevojë për ventilator. Afrohem dhe diskutoj me të dhe i them që duhet ta vendosim në ventilator që të mbijetojë. I premtoj që do të bëjmë të pamundurën, por e di që nuk e dim se si do të jetë përfundimi i kësaj sëmundje, dim shumë pak mbi COVID-19. Ndërkohë që ajo merr në telefon familjen e vet, bashkëshortin, fëmijët, të dashurit e saj. Ne bëhemi gati për intubimin. Pas përfundimit të procedurës, pasi kemi dhënë doza shumë të larta sedativësh, pacienta akoma ka nivele shumë të ulta oksigjeni, po e lufton ventilatorin dhe duhet të japim më shumë sedativ, derisa në fund, na duhet të paralizojmë. Shumë javë kaluan që nga ajo ditë dhe shumë pacientë të tjerë erdhën me COVID-19 në departamentin tonë, disa më të rinj, disa më të moshuar, disa më të sëmur, disa më pak, dhe pacientja vazhdonte të ishte në ventilator, me shumë pak shpresa për t'ja dalë nga kjo sëmundje të mërshme. Pas shumë diskutimesh me familjen e saj, pas pothuaj 4 javësh, ne vendosëm që ta heqim nga ventilatori, me shpresë. Ajo mori frymë, në fillim shpejt, por pastaj më nga dalë më shtruar,
ishte shumë e pafuqishme. Shumë e dobësuar nga ditët e tëra që kishte qenë sëmurë, ditët e tëra që kishte qenë në ventilator. Por me punën e palodhur të stafit mjekësor dhe me vullnetin e saj, tashmë ajo sot është në shtëpi bashkë me familjen e saj. Këto javët e fundit kam mësuar përsëri se sa e çmuar është jeta. Shëndeti i mirë. Shpesh herë ecim me vetbesim, me bindje të plotë që jemi të zotët e këtij vendi, por në fakt duhet të jemi të përulur dhe ta përballojmë realitetin me shkencën në krahun tonë. Personalisht nuk jam ndier asnjëherë kaq e pafuqishme, edhe pse kam dijet, kam njohuritë, kam eksperiencën për të trajtuar pacient kaq të sëmurë dhe kaq të komplikuar. Çdo gjë rreth të infeksioni është e panjohur. Çdo ditë dalin informacione të reja, të dhëna të reja grumbullohen. Sasia e informacionit dhe e keq informacionit që kam parë gjatë gjithë kësaj kohe ka qenë e shumë dhe më kam bajtur me siguri në majtë të gishtave. Një pjesë sfiduese ka qenë jo vetëm mungesa e njohurive rreth këtij virusi, por edhe ekspozimi në punë. Në linjën time të punës, procedurat që ne bëjmë dhe pacientët që ne shohim janë shumë të sëmurë. Dhe rreziku për të fituar virusin, për të sëmurë është shumë i lartë. Gjëja që më friksonte më tepër ishte jo vetëm që unë do infektohesha me virusin, por që do e sillej në shtëpi, në familjen time këtë virus të tmerrshëm. Nuk kam parë asnjëherë kaq shumë tragjedi. Pak fjalë mund të gjendem për të përshkruar ndjenjat që kemi hasur. Personalisht jam shumë e trishtuar për të gjithë familjet që kam folur dhe u kam thënë që nuk e shpëtojmë dot të dashurin e tyre. Por gjithashtu jam tepër mirënjohëse për të gjitha ato pacientë dhe familje të tjera që u kam dhënë shpresë që i dashuri i tyre po përmirësohet. Çdo ditë me dhjetra prindër, vëllezër, motra, bashkëshort presin telefonatën time me një zë i largët, zë i panjohur, me të rejat më të fundit për të dashurin e tyre, me shpresë për të dëgjuar lajme të mira. Është ndoshta pjesa më e vështirë e ditës, pjesa më e ngarkuar emocionalisht. Por, që gjithë këtyre muajve kam mësuar se trupi njeriu është i fortë, është resilient. Edhe pse dim shumë pak për këtë virus, ne kemi përdorur njohuritë që kemi për sëmundjet e tjera të ngjashme dhe i kemi trajtuar këto pacient. Dëshira është shumë e madhe që ta shërojmë të sëmundje që të ndihmojmë pacientët dhe mund të jetë lehtë që të jepim i pas një terapie që nuk është e bazuar në baza shkencore, por ajo që ka është gjëja më e drejtë, se në base më e vështirë, është ne të përdorim shkencën dhe të udhëhiqemi nga shkenca për vendimet tona, në radhë të parë të mos shkaktojmë më shumë përkeqësim. Shkenca është një nga gjuhët universale, ashtu si që janë arti, kultura, muzika. Shkenca nuk një kufi shtetëror. Bashkëpunimi global në përmjet shkencës është një nga mënyrat që ne do të mundemi të përballojmë këtë pandemi në mënyrë të suksesshme. Nuk është pandemia e parë që bota është përballur. Ndërkohë, optimizmi dhe shpresa që kam parë që do t'ja dalim së bashku nga gjithë njerëzit që më rrethojnë është mbresëlënëse dhe shumë frymëzuese. Edhe unë, si shumë njerëz të tjerë, kam shpresë se do t'ja dalim. Por kjo është vetëm në përmjet shkencës, në përmjet komunikimit e efektiv, në përmjet eksperiencës profesionale, në përmjet bashkëpunimit, dhe të kuptuarit se sa të lidhur me njëri tjetrin jemi, por njëkësisht dhe sa të pavarur nga njëri tjetri jemi. Si shoqëri duhet të jemi të gjithë të bashkuar, që të parandalojmë përhapjen e mëtejshme të këtij virusi, që të parandalojmë më shumë fatalitete që janë të panevojshme. Mënyra jetesës do ndryshojë për një kohë të gjatë. Maskat, distancimi fizik, do jenë pjesë e jetës normale, e jetës së përditshme. Së fundi, duhet të jemi mirënjohës për çdo moment që kemi me familjet tona. Si mjeke dhe pjesë e stafit spitalor, jam tepër mirënjohëse që kam mundësinë, që kam dijen që të ndihmoj pacientët
dhe të kemi një impact pozitiv në komunitetin tim. Faleminderit.